Ashtu siç e paralajmërova në këtë pjesë të fundit të programit, do të jemi me një figurë të quar të politikës dhe diplomacisë amerikane. Ai u bë edhe më i famshëm gjatë luftës Kosovës, në atë kohë ai shërbente si asistent ndihmës sekretari i shtetit për marrëdhëniet me publikun, me një fjalë, ishte zëdhënësi zyrtar i departamentit të shtetit. James Rubin ishte në atë kohë dhe u bë natyrisht një fytyrë shumë e dashur për shqiptarët, të cilët mezi prisnin që ai të dilte dhe të reagonte shumë shpesh ato ditë të rëndësishme dhe historike. Unë kam patur të fatin, punoj edhe me bashortin e tij të asaj kohe, gazetaren e famshme botërore Christian Amampur në Kukës, kur ajo gjatë një raportimi live tha fjalinë e famshme enough is enough. Pra mjaft ishte mjaft. Dhe kjo ndodhi në të vërtetë. Nga ajo kohë kanë kaluar 22 vjet dhe më shumë, por gjithsesi unë kam kënaqësinë të kem sonte në Real Story zotin James Rubin. Zoti Rubin, mirëmbrëma, faleminderit që jeni me ne sot. Kënaqësi që jam me ju. Zoti Rubin, kanë kaluar 22 vjet nga ajo kohë, Kosova ka bërë shumë përparime fal kryesisht Shteteve të Bashkuara dhe mbështetjes që i dha nga lufta me pavarësia dhe mbështetja që i ka dhënë në pranimin e institucioneve ndërkombëtare. Megjithatë, temi hijet e së shkuarës por rikthehen sërish fort sot në jetën e Kosovës, në prag të një dialogu të shumë pritur midis Prishtinës dhe Beogradit. Befas vjen një padi nga Prokuroria Speciale. A ishte kjo diçka e papritur për ju? Të jemi sinqert, më do të them, është gjithmonë kënaqësi të flas me miq në Shqipëri, në Kosovë, në Maqedoni. Një nga punët më të rëndësishme në punën time profesionale ka qenë për të dhënë ndihmë për popullin tuaj. Unë po shpresoja që dialogu mes Kosovës dhe Serbisë do të ecte përpara, vazhdoj të shpresoj për një zgjidhje përfundimtare të këtij problemi që të arrihet për të mirën e të gjithë popullit të Ballkanit. Sinqerisht, nuk e prisja publikimin dramatik të akuzave kundër presidentit Thaçi. I di disa nga akuzat që janë drejtuar ndaj tij, por jam krenar për punën që kam bërë me Hashim Thaçin në 98-99, sepse së bashku arritëm të ndihmojmë, të sigurojmë një mbështetje perëndimore për Kosovën, së bashku arritëm të mundim agresionin ushtarak serb, sa herë që akuzohet për është shqetësuese, gjithashtu nuk kam parë ndonjë fakt mbi akuzat. Ka shumë akuza në botë, sidomos në pjesën tuaj të botës. Gjithmonë ka një akuzë për diçka, por unë duhet të di faktet, dhe unë nuk kam parë kur fakte, kam parë vetëm akuzat. Më vjen keq, sepse kjo mund të ndërhyjë në procesin e bërjes së paqes dhe stabilitetit mes Kosovës dhe Serbisë. Zoti Rubin, Departamenti i Shtetit ju përmendet vitet 98-99, por le të themi si një gazetar që i ka ndjekur dhe nga afër ngjarjet, ka patur një ndryshim qëndrimi nga Departamenti i Shtetit nga ngjarjet e shtatorit 98 më pas tek marsi i vitit 99. Kujtoj takimin e dërguarit posaçëm atëherë të ndjerit Richard Holbrooke, takimin e parë të tij me disa përfaqësues të UÇK-së në Kosovë, dhe më pas, le të themi, reagimi i Departamentit të Shtetit ndaj UÇK-së ishte për mos thënë agresiv, ishte i ftohtë, pra pasi edhe ju nuk e kishit qartë akoma se çfarë përfaqësonte UÇK-ja. Sigurisht që më pas ndryshoi dhe UÇK-ja nga marsi i vitit 99 e më tutje u bë partner, themi deri diku edhe i NATO-s në terren në operacionet ushtarake, këtë mund ta themi sot. Por nisur nga qëndrimi i parë që patët ju si Departament Shtetit gjatë vjeshtës së vitit 1998. A ndodhi kjo për shkak se ju patët njoftime apo informacione apo dyshime se ky formacion paraushtarak në fakt paraqiste disa lloj rrezikshmërisë mes cilave mund të ishin dhe krime lufte ndaj civilëve apo ndaj kundërshtarëve,
politik? Ta shpjegoj sa më mirë që mundem, është një pyetje shumë e mirë, më është bërë, dhe është një pyetje saktë, dhe duhet të jemi saktë në përgjigje. Kur dëgjova për UÇK-n, ishte nga raportimet e departamentit, më thanë që operacionet e UÇK-së ishin të klasifikuara si ne terroriste i quajmë, pra përfshin shpesh vrasje jo vetëm të ushtarëve, por edhe ato që përfaqësonin qeverinë serbe. Pra, këto kishim ne parasysh si operacione, më pas dëgjova për UÇK-n nga zoti Krasniqi dhe më pas nga ish e dashura dhe gruaja ime Kristiana Mapur, më pas fillon të dëgjoj më shumë për UÇK-n. Takova Hashim Thaçin në Rambuje, dhe ai u konsiderua drejtues nga shqiptarët dhe gjithashtu unë fillova të bashkëpunoj me të në eksperiencën time. Gjithçka që më tha Hashimi që do të bënte e bëri, isha njëri i ndershëm, isha i ndershëm dhe unë e sinqert me të. Dhe kjo është e vërtetë gjatë 22 viteve që e kam njohur. Gjithmonë kam dëgjuar histori për UÇK-n, ditët e saj të para, çfarë duhet të bënte apo mos të bënte, dhe ato që ndodhin në kohë lufte, krime që mund të jenë bërë ose të mos jenë bërë. Dëgjova që kam dëgjuar që kishte shqiptar që kanë vrarë civilë serb, po kishte 1% i problemit, 99% ishte ushtria serbe që sulmonte popullsinë shqiptare të Kosovës. Nuk jam naiv, sigurisht që nuk besoj se çdo shqiptar, drejtues shqiptar është shenjt, por nuk besoj në krime masive. Derisa të shikoj fakte për këtë, dhe unë nuk e kuptoj përse akuza që nuk janë shikuar nga një gjykatës publikohen, pra dëshiroj të shikoj këto akuza, të shikoj prova. Zoti Rubin, atëherë po më lini të kuptoj që ju mendoni që akuzat që kanë ardhur nga prokuroria e posaçme e ndet pashërtuara nga një gjykatës e posaçëm mund të kenë një prapavi politike, një background politik? Nuk jap motivime për gjëra që nuk i di. Ata që më njohin e din që unë kam qenë zëdhënës i dash. Nuk spekuloj apo të jap arsye, por them ato që mendoj dhe ajo që shikoj përpara meje. Për shumë vite ka pasur akuza për ish drejtues të UÇK-së që vinin në kohë dramatike, në mënyra dramatike, gjithmonë kërkohen prova dhe rishikime gjyqësore për akuzat. Deri këtu nuk ka shkuar, dhe prandaj jam pak i habitur, sepse prokurori do të publikonte akuza që nuk janë parë nga një gjykatës, që t'i bënte më pas publike, e të vazhdonte në mënyrë ligjore. Nëse qëllimi i bërjes publike ishte që të ndalonte në mënyrë të qëllim dëshmitarët, kjo mund të ndote të bënte edhe të kundërtën. Thaçi, ai person që unë njoh, nëse do ishte i përgjegjës për të lejuar këtë gjyq të vazhdonte, kjo gjykat nuk do të vazhdonte. Nëse leadershipi i Kosovës nuk do e lejonte atë, ata gjithmonë kanë treguar vullnet, angazhim për shtetin ligjor, dhe pjesa tjetër nuk ka pas vullnet për ta bërë këtë. Nuk e di se përse u zbuluan në këtë mënyrë. Nëse ka pasur intimidim të dëshmitarëve, shpresoj që të ketë ndaluar.
Unë nuk mund të bëj asgjë për këtë dhe nuk dua që të jap motivime apo të nënshkruaj motivime apo shkaqe. Unë dua të shikoj procesin, dua që të shikoj çfarë thot gjykata dhe jo thashë themet. Zoti Rubin, është vërtet që nuk e dim akoma pse u bë temi kjo lëvizje, e dim ama kur u bë kjo lëvizje. Kjo lëvizje u bë ditën që Hashim Thaçi po shkonte në aeroport për t'u drejtuar Washington DC dhe Shtëpisë Bardhë, ku pritet të realizonte një takim me presidentin serb Vučić. A mendoni që çfarë po ndodh po tregon që ka një approach të ndryshëm nga Shtëpia e Bardhë, nga Departamenti i Shtetit dhe nga Bashkimi Evropian dhe Gjermania nga ana tjetër sa i përket një zgjidhje finale midis Serbisë dhe Kosovës? Një pyetje shumë e mirë, bën një pyetje shumë precize dhe të menduar e mirë. Unë nuk vej në dyshim se Gjermania, ndoshta Franca apo të tjerë ka një qëndrim ndryshe për zgjidhjen e mosmarrëveshjeve mes Kosovës dhe Serbisë. E di që administrata Trump kërkon progres, e di që Gjermania dhe Franca nuk e kanë mbështetur propozimet e administratës Trump për të ecur përpara. Shqetësimi vetëm është që të kemi progres, që të kemi një zgjidhje. Dhe pyetja ime për ata në Gjermani dhe në Europë dhe kudo tjetër, që nuk bien dakord me administratën Trump, cila është zgjidhja e tyre? Dhe unë nuk kam dëgjuar një të mirë prej tyre, kam dëgjuar vetëm se papritur Serbia do të binde dakord me gjithçka, dhe kjo nuk është realiste. Ne duhet që Serbia të pranojë Kosovën si shtet, rusët të pranojnë Kosovën si shtet dhe Kosova t'i bashkohet OKB-s. Nëse Gjermania dhe të tjerët dhe zyrtarët e tjerë të lartë në Gjermani ka një zgjidhje për këtë dhe një propozim realist për që Serbia të pranojë Kosovën, të na e thonë cila është ajo. Nuk është mjaftueshëm për të thënë një ditë do ta pranojnë sepse duan të antarësohen në BE. Kjo nuk është një përgjigje serioze dhe nuk e kam dëgjuar një të tillë. Zoti Rubin, me presidentin Trump nuk është e lehtë që të biesh dakord. Ka shumë veta që s'bien dakord dhe me ka dhe shumë veta në Shtetet e Bashkuara që nuk bien dakord me presidentin Trump. Se që kam një dyshim që dhe ju, për zhvillimet e brendshme në Shtetet e Bashkuara nuk jeni dakord me presidentin Trump. Por ama kur vjen puna te Kosova dhe tek çështjet e rëndësishme gjeopolitike, le të themi, a ka një politikë të qëndrueshme, stabile, amerikane, pavarësisht nga administratat që kontrollojnë Shtëpinë e Bardhë, demokratën kohën tuaj dhe presidentit Clinton dhe zonës Albright dhe republikane sot në kohën e presidentit Trump dhe të ambasadorit Brenna? Më lërën të përgjigjem, unë jam demokrat, do mbështes demokratët sërish, Joe Biden për president, kam punuar me senatori Biden në Komitetin e Marrëdhënieve me Jashtë shumë vite më parë, kur isha shumë më i ri. Por, kjo nuk do të thotë se unë nuk jam i aftë për të bërë dallimin mes mbështetjes time për presidentin Trump dhe për politikat që ai ndjek kur vjen puna te Kosova dhe Serbia. Presidenti dhe këshilltarët e tij duket se janë të gatshëm për të nxitur një proces përpara, për të gjetur një zgjidhje diplomatike dhe këtë dua dhe unë. Nuk dua të kaloj tek fëmijët apo fëmijët e tyre një çështje të pazgjidhur mes Kosovës dhe Serbisë, dhe këtë gjëra sa më shumë të presin, aq më të vështira bëhen, dhe është më e lehtë për njerëzit që të jenë kundër zgjidhjes se sa për një kompromis apo për një zgjidhje. Është e vështirë për të bërë kompromis, është e vështirë për të thënë se pala tjetër të marrë diçka. Po shikoj situatën, jam i kënaqur me që presidenti Trump është përpjekur të avancojë diplomacinë. Unë nuk e di se cili presioni është vënë një rëspal.
Realitetet që kanë ndodhur 20 vite më parë janë ndryshe, por dua që ato të zgjidhen dhe unë shpresoj që në një pikë do të ketë një president amerikan, një lider të Kosovës dhe Serbisë të bashkohen, ta zgjidhin këtë çështje që Kosova të antarësohet në OKB dhe bota të shikojë stabilitet në Europë, që nuk ka ndodhur ende. E bërë këtë pyetje për dalë pyetja e tjetër. Sot sondazhet e japin zotin Biden në avantazh dhe me shumë gjas nëse zgjedhjet do mbaheshin sot ai do të kishte fituar zgjedhjet. Le të themi në një rast të tillë eventual, shikoni një ndryshim të strategjie, pra nëse zoti Biden si president, le të themi do të jetë më soft, do të jetë më i moderuar apo do të jetë sërish pushing, pra do të jetë sërish do të shtyjë, do të bëj presion siç po bën presidenti Trump për të gjetur një zgjidhje, për të patur një rezultat, për të patur progres konkret në këtë çështje kaq të komplikuar? Një pyetje tjetër shumë precize nga ju. Nuk do të jem shumë konkret, sepse nuk e di se çfarë presidenti Biden do të bënte. Ajo që unë parashikoj është se një, presidenti dhe këshilltarët e tij do të jenë gjithmonë duke kujtuar miqësinë me popullin e Kosovës. Presidenti Biden, nën presidenti Biden nëse bëhet president, e ka quajtur Thaçin Thomas Jeffersonin e Kosovës, pra do ketë gjithmonë miqësi mes shtëpisë bardhë dhe Kosovës. Numri 2, Biden, administrata Biden, nëse ndodh, do të jetë më e gatshme të punojë së bashku me europianët se sa administrata Trump. Kjo nuk do të thotë se do të pranojnë pozicionin europian që s'ka kuptim, që nuk mos ketë kuptim nëse të tjerë kundërshtojnë një lloj zgjidhje bazuar një marrëveshje mes Kosovës dhe Serbisë. Ato duhet në tregojnë cila është alternativa dhe nëse nuk kanë alternativë, atëherë qeverisja Biden do të jetë aq e fortë, inkurajuese, të inkurajojë qeverinë gjermane që të pranojë çfarë populli i Kosovës mund të pranojë dhe jo të përpiqet të tregohet më e shenjtë se sa populli i Kosovës për ato që është më e mirë për popullin e Kosovës. Kundërshtarët e ideve gjithmonë kanë detyrimin të kenë një alternativë ose të thonë se kjo çështje bën apo nuk bën. Status quo-ja nuk është e mirë. Populli i rajonit ka nevojë për marrëveshje paqeje në të cilën mund të arrijnë stabilitet, siguri dhe të ecin përpara drejt Europës, dhe nëse njerëzit e kundërshtojnë, atëherë duhet të kenë një alternativë. Ndryshe do të vazhdojnë të kenë problemet së bashku në Europë. Zoti Rubin, kam 2 pyetje të fundit dhe përqendruar brenda bastit ton 20 minutash të intervistës, që lidhen me krahasimin që u përmendët që është bërë nga përfaqësuesi lart amerikan Thaçit me Thomas Jeffersonin. Paradoksalisht sot Thomas Jefferson, një nga etërit e shtetit amerikan dhe ëndrrës amerikane, jo vetëm për ju, por për të gjithë ne, sot është një figurë tepër e kundërshtuar. Ka thirrje që bustet e Jeffersonit të hiqen, simbolet e tij të largohen për shkak të një të shkuar të caktuar që ai ka. Shumë veta mendojnë që për të ardhmen e Kosovës është mirë të firmosin shqiptar të cilët nuk kanë hije në të shkuarën e tyre. Zoti Thaçi firmosi Rambujen, Parisin, deklaratën e pavarësisë, ishte kryeministri i parë i Kosovës dhe sot është presidenti i saj. A mendoni që kanë të drejtë ata njerëz që mendojnë që ndoshta njerëz me figurë më të pa dyshuar, më të pa temi kompromentuar, më të pa hetuar, duhet jenë ata që të firmosin për të ardhmen e Kosovës. Jo këta njerëz si Thaçi, si Veseli, që me gjithë kontributin e tyre të jashtëzakonshëm në të shkuarën në tashmen, ja pra janë njerëz cilët mund bien shumë temi lehtësisht nën presione të caktuara, siç është presioni i hedimeve për krimet mundshme lufte, pavarësisht nëse janë fajtor apo jo. Nuk më takon mua të them se cilët janë drejtuesit e Kosovës,
Unë bie dakord me realitetin. Thaçi është presidenti i Kosovës dhe unë kam parë në të kaluarën me një njeri me të cilin mund të kem marrëveshje, është i suksesshëm, të menaxhoj kompleksitetin e diplomacisë ndërkombëtare, si ruse, amerikane. Kjo nuk është diçka e lehtë për të menaxhuar. Dhe pjesa më e madhe e njerëzve gjithmonë marrin një pozicion ekstremist, që nëse marrim gjithçka që duam, atëherë nuk kemi pse bëjmë kompromis. Dhe këta e njerëzit që o nuk pëlqej shumë në politikë, nuk i pëlqej as në Amerikë, as në Europë, as në Kosovë, njerëz që bëjnë premtime të mëdha, jo realiste. Imagjinojnë pjesën tjetër se do të dorëzohet dhe ne do marrim gjithçka. Kjo është ajo ëndër që i fut njerëzit në të lashe. Kushdo që të jetë drejtues i Kosovës, unë shpresoj që nuk do të jetë një i tillë dhe unë shpresoj që populli i Kosovës të ketë lider që kanë idealizëm, por dhe realizëm, diplomaci dhe aftësi. Ata që e kundërshtonin firmosin e Rambujes, që thonin se akuzat e Kosovës, Kosova mund të presë edhe të marrë pavarësinë me njëherë në 99-ën, po dëgjoj ata njerëz, Kosova nuk do të kishte marrë kurrë mbështetjen e NATO-s dhe pjesa më e madhe e Kosovës do të ishte vrarë ose shkatërruar ose përhapur në të gjithë botën. Këta idealistë që mendojnë se mund të marrin gjithçka ose asgjë, nuk mund të jenë drejtuesit tuaj. Të e them si parimin tim. Nuk më takon mua. Hashim Thaçi është president me të cilin kam punuar dhe do doja të punoja edhe në të ardhmen. Jam i sigurt që do isha i kënaqur të punoj edhe me ata të tjerë, por nëse janë drejtues që janë realist dhe jo idealist. Zoti Rubin, besoj mesazhi juaj është shumë i qartë dhe duken që jeni shumë informuar për realitetet edhe të reja politike në Kosovë, mesazh që i shkon më shumë atyre se sa temi gardës së vjetër të politikanëve që kanë ardhur nga lufta. Po të qëndrojmë për në pyetjen e fundit krahasimit që ju bët, që ju risollët, në fakt jo se e keni për ju, që ju risollët midis Thomas Jeffersonit dhe Hashim Thaçit. Thomas Jefferson sklavroi dikë në emër të dashurisë dhe bëri dhe fëmijë me të. Dhe pyetja ime krahasuese me Thaçin është, nga 1 në 10, sa beson James Rubin se Hashim Thaçi ka bërë krime para, gjatë dhe pas luftës, qoftë dhe në emër të një Kosove të lirë dhe të pavarur? Shikoni, unë mund të vetëm gjykoj ato që shikoj. Mund të gjykoj vetëm njerëzit që njoh. Sa herë një person përballet me akuza nga shërbime sekrete, i pyes, a kemi informacione të reja për akuzat që janë bërë? Ndaj Hashim Thaçit gjithmonë i pyes, sepse gjithmonë dua të di faktet. Dhe nuk kam dëgjuar kur këta njerëz të thonë për informacione të reja. Kam qenë në qeveri, informacionet ishin në zëra. Sa herë i kam pyetur, asnjëherë s'kan qenë të konfirmuara. Bazuar në miqësinë me Hashimin, dëshirën për popullin e Kosovës që të ecë përpara, nuk mendoj se njerëzit që lëshojnë akuza janë të saktë. Unë pres fakte dhe unë besoj dhe do jemi krenar për miqësinë time me Hashim Thaçin edhe ditët e sotme. James Rubin, ish-zëdhënësi i Departamentit Shtetit gjatë luftës Kosovës, ju falenderoj shumë që ishit me mua sot në këto minuta. Fantastike do thoja, një nga bisedat më interesante që unë kam bërë në vitet e fundit dhe të doja t'ju uroja t'ju shikoja sërish nëse gjërat ndryshojnë politikisht në Amerikë, jeni sërish pjesë e skenës politike amerikane, pasi në këtë rast shqiptarët do të kishin sërish një zëdhënës nderi, honorary spokesman të tyre në Shtetet e Bashkuara. Faleminderit shumë që ishte me mua sonte. Faleminderit ju. James Rubin, kënaqësi si gjithmonë. Kesh
një mik të shqiptarëve në këtë program. Program që mbaron tani, rrjedhësori kthehet sërish nesër në orën 21. Deri atëherë nga Sokol Balla, natë mirë. Shqiptarë mendojnë që jemi në kohën e duhur për të përfshirë më shumë qytetarët shqiptarë në përzgjedhjen e atyre që marrin vendime në emër tyre. Në Shqipëri, ndryshimet e reja kushtetuese nuk sjellin ndryshim të sistemit zgjedhor. Në Shqipëri, ndryshimet e reja kushtetuese hedhin thjesht vetëm një hap të rëndësishëm drejt një përfshirje më të madhe të qytetarëve në vendimarrjen. Jeni të sigurt që nëse përqindja e qytetarëve shqiptarë që mbështesin hapjen e listave do të ishte diku poshtë 50%, ndoshta nuk do ta kishin marrë këtë. Monika Kryemallaj dhe Lulzim Basha me ndryshimet e reja në kushtetut i kanë të gjitha shanset dhe mundësitë që koalicionin e tyre të fortë ta mbajnë, ta forcojnë dhe ta konkretizojnë në zgjedhjet e ardhshme me një listë të përbashkët kandidatësh. Ndryshimet e miratura dje në Komisionin e Ligjeve nuk mund të ndryshohen më, por miratohen të tilla në seancën e 30 korrikut. Ka shumë akuza në botë, sidomos në pjesën tuaj të botës. Gjithmonë ka një akuzë për diçka, por unë duhet të di faktet, dhe unë nuk kam parë kur fakte, kam parë vetëm akuzat. Nuk besoj se çdo shqiptar, drejtues shqiptar është shenjtë, por nuk besoj në krime masive. Unë nuk vej në dyshim se Gjermania, ndoshta Franca apo të tjerë ka një qëndrim ndryshe dhe pyetja ime për ata në Gjermani dhe në Europë dhe kudo tjetër, cila është zgjidhja e tyre? Dhe unë nuk kam dëgjuar një të mirë prej tyre. Nëse Gjermania dhe të tjerët dhe zyrtarët e tjerë të lartë në Gjermani ka një zgjidhje për këtë dhe një propozim realist për që Serbia të pranojë Kosovën, të na e thonë cila është ajo. Bazuar në miqësinë me Hashimin, dëshirën për popullin e Kosovës që të ecë përpara, nuk mendoj se njerëzit që lëshojnë akuza janë të saktë. Unë pres fakte dhe unë besoj do jemi krenar për miqësinë time me Hashim Thaçin edhe ditët e sotme.